Bismillah. Ndryshimi që synojmë është një ndryshim i rëndësishëm. Është një ndryshim i cili përfshin shpirtin dhe sjelljet tona. Pra, ndryshim i brendshëm dhe ndryshim i jashtëm. Për të arritur një gjë të tillë, sigurisht se ka nevojë për mund dhe angazhim. Që të ndryshosh, duhet të shpenzosh, duhet të i japësh nga vetvetja jote maksimalen. Allahu te bareke wa taala ka premtuar se të tillët që angazhohen, që derdhin mund dhe energji, mundi dhe energjia e tyre do të shpërblehet. Walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Ata që janë përpjekur, janë angazhuar në rrugën tonë, ne do t'i udhëzojmë në rrugën e drejtë. Allahu te bareke wa taala, ata që duan të ndryshojnë, ata që përpiqen të ndryshojnë, ata që duan të bëhen më të mirë, Allahu për mundin e tyre, si shpërblim, siç kanë përmendur dietarët, do t'ua jap udhëzimin, ose siç ka përmendur në koment të këtij ajeti një grup tjetër dietarësh, Allahu do t'ua lehtësoj rrugët e udhëzimit. Pra, nëse janë angazhuar, atëherë Allahu do t'a lehtësoj udhëzimin. Madje edhe në një prej thënieve të Muhamedit, paqja qoftë mbi të, në një prej thënieve kudsi, qëndron kësaj: O robërit e mi, ju të gjithë jeni të paudhëzuar, përveç atyre që unë një udhëzoj. Andaj kërkoni udhëzim që t'ju udhëzoj. Pra, që Allahu të na udhëzoj, ne duhet të angazhohemi, duhet të kërkojmë udhëzimin, dhe gjithsesi se Allahu si shpërblim do të na jap udhëzimin ose do të na lehtësoj rrugën për tek udhëzimi. Çfarë nënkupton angazhimin në rrugën e Allahut, duke i referuar këtij ajeti? Dietarët musliman kanë përmendur disa gjëra që unë kam dëshirë t'ua sjell juve si këshilla, si përkujtim. E para, kanë thënë, angazhimi në rrugën e Allahut nënkupton të pendohesh sinqerisht. Ai që pendohet, ka thënë një dietar me emrin Gjunaid, Allahu te bareke wa taala do ta udhëzoj në rrugët e sinqeritetit. Pra, do t'ja mësoj që të jetë prej besimtarëve të mirë. E dyta, që të udhëzohemi. Kemi nevojë që veprat tona që i bëjmë, t'i bëjmë në përputhje me fenë dhe parimet e saj. Kanë thënë dietarët musliman kësaj: ai që vepron sipas asaj që e di, Allahu do t'ja mësoj, do t'a udhëzoj për të vepruar edhe për atë që nuk e di. Pra, do t'a mësoj Allahu që ai ta bëj të duhurën. Që të udhëzohemi në rrugën e drejtë, kemi nevojë të angazhohemi, dhe një prej këtyre domethënieve të angazhimit është që ta luftojmë smirën, ta luftojmë të keqen, ta luftojmë mendjemasinë, ato gjëra që janë pengesa të brendshme. Njëri prej dietarëve musliman, Ibnul Qayyim, duke i referuar këtij ajeti, ka thënë se lufta më e madhe që një besimtar e bën është lufta kundër nefsit, kundër vetvetes, kundër të keqes, kundër epshit, kundër djallit, lufta kundër materializmit, kundër dynjas, pra lufta kundër të gjitha atyre gjërave që në një farë forme na largojnë nga rruga e Allahut te bareke wa taala. Dhe gjithsesi që ne të udhëzohemi, një prej këtyre mënyrave prej domethënieve të angazhimit është edhe lutja. Ta lutim Allahun te bareke wa taala, për arsye se lutja është armë e besimtarit.